fatkeqësisht do të mi krahasu fëmijët për zhvillimin për moshën që e kanë. Fëmijët deri në 3 muaj duhet me mbajt kokën, nëse nuk e mbajnë kokën neve na japin një flamur të kuq, një alarm. Deri në 6 muaj duhet me u rrotullu. Deri në 9 muaj duhet me qëndru ulër. Edhe prej 12 deri në 16 presëm me u vertikalizu me ecë. Nëse këto ka ma shumë vënesa, dhe më thënë arrin 4 muaj për s'pemon kokën, dije që diçka s'është në rregull. Okay. Edhe dhe më thënë krejt këto, nëse nuk rrotullohet me 6 muaj, nëse nuk rrin ullër, gjithmonë na jep një flamur të kuq që duhet mu vizitu neuropediatri. Neuropediatri na jep diagnozën, edhe tani vjen të na dhe trajtojna që me mujt mi mri moshatarët e vetë me pas zhvillimin e duhur, për me pas Sa në stres më i vinë prind kur kanë të lashë si këto me fëmijë? Se me siguri duhet një lloj psikologu me qenë edhe me prindin, se për fëmijët jemi gjithmonë të shqetësuar. Tash kemi lancu një shërbim të ri, që është mbështetja për prindrit. Okay. Na prindrit mas pari i takojna me psikologun. Dhe më thonë janë si grupe, si klasa të përbashkëta të prindërve, ku e takojnë një psikolog e spjegojnë çish po ndjehen edhe marrin informata për çka i pret ata, mas pari. Edhe marrin informata gjithashtu cilat derë duhet mi trokit, se kanë edhe prindrit nuk dinë cilat dyrë, çka ka nevojë fëmia i vet. Na ja asistojna në marrjen e shërbimeve jashtë klinikës tonë, domethënë nëse veç nuk e ofrojna na një shërbim, ja asistojna ku me gjetë neurologun e mirë, ku me gjetë se cilin profesionist, barnat, ato, gjdo gjë tjetër, ose cilat lloje të intervenimeve ekzistojnë, se ka njëherë dhe nuk i dinë. Mandej i trajnojna prindrit se çka me bo ata me fëmijën në shtëpi, çysh me aktivizu, çysh me bo ushtrimet që i bojna na. Okay. Edhe ishtina dhe prindrit pak me bo ushtrime për veti, janë si lloj yoga që edhe i qetëson, edhe i kuptojnë neuroplasticitetin. Neuroplasticiteti është ndryshimit që na mundum jam bo trunit përmes ushtrimeve.